ka fet monoteiste. Nuk ka kësi shprehje në din. Mono me demek nja. Me demek, e kur thojnë fet monoteiste, me demek e menojnë krishtert, jahudit, musliman, se krejt e adhurojnë nja, Allahun, rahn. Nëse ka fe monoteiste, është islami, nja, e veç nja. Nuk ka kështu tjera. Uzairun ibn Allah, wa qalet an-nasara al-masih ibn Allah. Krishterët thojnë por Isa alayhi salam është thania ithnain, njani për dyve. Domthon, krishterët e dini çysh e vlerësojnë Isa alayhi salam. Jahudit ashtu, nuk ka fe nuk ka fet monoteiste, shumë fe, ka nja. Edhe që ka nja, që ka islam, nuk ki nevojë me thonë fe monoteiste, thuj feja islame. As më thuj fet qellore, ka tërë kjo. Fet qellore. Thu që jem të të bo magjiju në ty. Fet qellore, jo bro Allah. Inneke letulakka l-Qur'ane min ledun hakimin alim. Ky Kur'an o Muhammed alayhi salam të ka ardhur prej atina që është hakim, alim, prej Allahut azza wa jall. Fet qellore, me ta mush me hanin fet qellore. Leni këto muhabete o musliman. Dini Allahut azza wa jall ka thonë Ibrahim alayhi salam, baba i dinit ton, ka thonë Rabbi alladhi yut'imuni. Rabbi është ai që më jep me hangër, më jep me pi, kur të smuna, më shëron, më zon mua. Që kjo është din, thjeshtësi, fet qellore, fet monoteiste. Kujna jetë të folë kështu Allah, çka jetë të thonë realisht ta. Ty po tham, si musliman, largohu për këty në farë vezveseve të shejtanit, fet qellore. Thotë që na nuk mujna me dasht islamin, veç se kur të thojmë fet qellore, thjeshtësone. Kurani është i zbritur prej Allahut azza wa jall, ala qalbik, të zemra jote Muhammed alayhi salam, me Jibril alayhi salam. Fe qellore, fe monoteiste, leni këto muhabete, nuk i një dini Allah të muhabete heqti. Më nësh me folë me këto, s'po të nalë kërkosh me folë. Po, ti si musliman, thjeshtësohet dinin tanë. Ajo që ka po du me thanë, për thonë, mos u mundo me vesh islamin me thanje që nuk ki nevoj. Hiç nuk ki nevoj, heki këto. Le islamin qysh ashtë. Nuk ka ma të mirë se sa me lanë islamin qysh ashtë. Qysh ashtë. Veç e len islamin. As mos pështjell kur gja. Nuk ki nevoj me pështjell thanje që s'jan për islamit. Gjithmonë le islamin qartë. Allahu ahad. Allahu është një. Nuk ki nevoj të me pështjell fe monoteiste, politeiste, këto muhabete nuk... Kujna i të folë. Babës tanë 70 vjet, kjo është fe monoteiste. Ti ahdon mja pështjell. Ka thonë Aliu radhiyallahu anhu, ka thonë dia është pik. Veç pik, e thjesht. Allahu është një, Allahu t'i bim sejse. Allahu na ka kriju, a i na fornizan, a i e meritan më adhuru. Ati na i bim sejse. Dia është pik, gjahilat e kanë bashon. Ska që i bjen fije, dhe të marrë vesh me janis me mësullat të nishtën, për me marrë vesh ka është të thonë kë me fejë monoteiste ose politeiste ose... Në këtu muhabete musliman. Feja Allahut azza wa jalla është shumë e thjesht. E thjesht, e lënë thjeshtësin e dinit. Por fond për ju thamë, ata që në kanë në Arabi, numre, në haqe, e këni pa hurmja. Hurmën e këni pa? E këni pa që pështjellin me dhe keks, me dhe çokoladë, me dhe arsi, me dhe arsi. Kejti pravan. Në fond këthejesh i blenë dhe pakur gjaheq. Por shkak se hurmja është vetë e pashtë. Nuk ki nevoj. Pështjellin me shka dush. Në fundit ki mu këthy me blenja veç hurme se ajo është e pashtë. Ajo është bolle mirë, nuk ka nevoj me pështjell, me çokolada. Këti ke provu. Këtu ka nduk mirë, ama hurmën për tu. Unë jam të lyp me lanë islamin islam. Veç është ta. Mos e pështjellni me muhabetet tona, që mos me ditë në fund që kam thonë, as që ka thonë. Qysh edhe ndodhë që shpesh toj musliman në ka knaqë sot hoxha. Që ka tha, vëllaj, zdi që ka tha, veç knaqë në ka. Që kjo është muhabeti, që kjo është ajo që ka po du me thonë, nuk është kjo islam, knaqë në ka, nuk di që ka tha. Jo, me folë qartë, mirë, me të kuptu krejt, edhe me ditë që islam është e thjeshtë.